dhe nga vendet që kërcënojnë stabilitetin, ne na bën, pra Aleancën e NATO-s e vendos në pozita të modernizimit, të rritjes të fuqizimit kapacitete, fuqizimit të mobilitetit ushtarak, infrastrukturës, planet rajonale ku përfshihet në planet e Evropës si uklindore përfshihet Shqipëria, edhe në base mund të flasim për këtë, për bazën aerore të Kuçovës që do të hapet në 4 mars, do të inaugurohet në 4 mars dhe për portin e Porto Romano që ne duam ta futim në këto plane. Pra të gjitha këto janë reagime mbrojtëse, por natyrisht duke shkurajuar pra çdo ëndër apo ambicie të Rusisë edhe të fuqive tjera që kërcënojnë në lindje, që kërcënojnë pra botën e lirë dhe demokratike. Shqipëria padyshim nuk është thjesht një përfituese nga gjithë kjo aleancë, është kontributore përmes misioneve, jemi në 8 misione të NATO-s dhe Bashkimit Evropian dhe Kombeve të Bashkuara, por nga ana tjetër ne po investojmë më seriozisht në mbrojtjen tonë kombëtare, do të thotë në blerjen e armatimeve, sistemeve ndërlikuara, kemi vendosur në prioritet sistemin e mbrojtjes kundërajrore dhe sistemin kundër antidron. Sistemi antidron do të fillojë nga ky vit implementimin, do të mbrojë infrastrukturën ushtarake dhe infrastrukturën civile, porte, aeroporte, hidrocentrale dhe gjithë infrastrukturën civile, siç e thash, natyrisht edhe ushtarake në Shqipëri. Do të fillojë funksionimin baza aerore taktike e Kuçovës në datën 4 mars. Jeni të ftuar edhe ju si mass media për të përcjell një show edhe një demonstrim forcët aleancës sonë, pra nuk është vetëm Shqipëria, por do të jenë disa vende aleate që do të demonstrojmë forcën ajrore aty. Mbrojtja kundërajrore është një çështje që është sfidë për gjithë vendet e NATO-s, natyrisht edhe për ne që jemi një aleat i vogël në NATO, por siç e thash, jemi pjesë e kontributit gjithashtu në paqen globale dhe në gjithë operacionet e NATO-s. Si do të ndërtohet porti i Porto Romanos? Do ta ndërtojmë me financimin e brendshëm? Keni marrë mbështetje nga NATO apo ndonjë aleat në NATO për ta ndërtuar atë port? Dhe sa kohë do të doj? Çfarë ndodh deri atëherë? Ne po lobojmë që porti Porto Romanos të ndërtohet me modelin e biznesit të bazës ajrore taktike të Kuçovës. Çka do të thotë? Rreth 90% e bazës ajrore të Kuçovës është investuar nga buxhetet e NATO-s dhe 10% nga buxhetet kombëtare. Nuk mund ta konfirmoj sepse nuk kemi akoma një aprovim. Kemi lobuar në të gjithë nivelet, edhe të aleatëve më të fuqishëm në NATO, por edhe në linjë zyrtare, në komitete zyrtarake dhe departamentet përkatëse. Jemi duke shtyrë këtë miratim përpara, natyrisht duke lidhur, siç e thash, edhe me korridorin strategjik që është korridori i 8. Edhe sot unë do të kem takim me ministrin e mbrojtjes të Bullgarisë, por edhe me ministren e mbrojtjes të Maqedonisë Veriut për të forcuar të aleancë, për të forcuar të lobbying, sepse këto janë tre shtetet nga ku kalon ky korridor dhe duke ngritur në nivel strategjik rëndësinë e këtij korridori, natyrisht ne potencojmë edhe portin e Porto Romanos. Nuk kemi miratim, nuk kemi konfirmim deri tani, po kjo është linja në për cilën po ecim. Do të ketë investime në infrastrukturën ushtarake që ne kemi, për shkak të pasur kritika sa i përket flotës detare, që nuk janë mirë mbajtur dhe nuk ka investime të reja, duke qenë edhe pozicioni strategjik i Shqipërisë i rrethuar dhe me det. Forca detare është në gatishmëri pothuajse të plot, madje ne edhe në këtë forcë, përmes kësaj force ne kontribuojmë në NATO me një anije në detin e gjerë, në operacionet e NATO-s, pra nuk kemi vetëm, nuk kemi në ashtu siç u tha këtu. Nga ana tjetër, forca ajrore është duke u fuqizuar, kemi blerë dy helikopter Black Hawk, të cilët kanë mbërritur në Shqipëri, janë, le të themi, fjala e fundit e forcës ajrore të helikopterve nga partneret tanë strategjik. Jemi në plan dhe në diskutime për të arritur këtë flotë, për të shkuar në periudha të mesme deri në 6, pra një skuadrilje me 6 helikopter Black Hawk. Do të mbërrin me shumë gjasa para datës inaugurimit të bazës ajrore të Kuçovës, që është 4 marsi, do të mbërri edhe flota e droneve bajraktar, gjithashtu një kapacitet i provuar edhe shumë i suksesshëm në luftime në Ukrainë, së shpeti, pra brenda pak javësh, brenda një muaj, do të jetë pjesë e forcës sonë ajrore, gjithashtu edhe sistemi i ri anti-dron për mbrojtjen e infrastrukturës ushtarake dhe civile, do të jetë gjithashtu nën komandën e forcës sonë ajrore. Jemi duke investuar intensivisht për të ecur paralel me kohën edhe me kërkesat që sjell kjo situatë e tronditur gjeopolitike.